Jam knaqur që në këtë fillim jave ta nis komunikimin me ju për të vlerësuar si një lajm tepër pozitiv dhe domethënës rishikimin e bërë nga agjencia prestigjioze Standard & Poor's për vlerësimin në lidhje me ekonominë shqiptare duke e ripozicionuar atë në një kohë të shkurtër nga nota negative në notën e qëndrueshme sot. Ky është një zhvillim tepër inkurajues për ekonominë shqiptare, për konsolidimin fiskal dhe normalizimin e situatës makroekonomike në vend. Gjithashtu, ky vlerësim rikthen konfidencën e konsumatorit dhe të biznesit, inkurajon investimet vendase dhe sidomos ato të huaja, si edhe inkurajon akoma më tej qeverinë për të ecur më shpejt në rrugën e reformave strukturore. Tashmë edhe Standard & Poor's rikonfirmon vendimin e drejtë dhe të domosdoshëm që qeveria shqiptare mori që në fillim duke nënshkruar marrëveshjen me Fondin Monetar Ndërkombëtar si rruga më e mirë për të rikthyer ekonominë shqiptare në binarët e zhvillimit të qëndrueshëm dhe afatgjatë. Marrëveshja trevjeçare me Fondin Monetar Ndërkombëtar garanton disiplinën e nevojshme në mirëqeverisjen e financave publike të vendit. Jep frymarrjen e duhur ekonomisë përmes injektimit të një shume të konsiderueshme parash, të cilat nuk do të shkojnë vetëm në shlyerjen e detyrimeve të prapambetura ndaj biznesit, gjë e cila në vetvete do të ketë një impakt të ndjeshëm dhe reaksion pozitiv zinxhir në të gjithë ekonominë tonë dhe do të inkurajojë avancimin pavonesë të qeverisë në agjendën e reformave për të përmirësuar rrënjësisht klimën e biznesit në vend, në funksion të rritjes së investimeve, të konsolidimit të sistemit bankar dhe të stimulimit të kreditimit për ekonominë me qëllim final rritjen e punësimit në vend. Gjithashtu vlen për të theksuar se optimizmi i Standard & Poor's për të ardhmen e ekonomisë shqiptare buron edhe nga fakti i vullnetit të palëkundur të qeverisë shqiptare për të jetësuar reformat e agjendës e integrimit europian, sidomos reformat në gjyqësor, në administratën publike, në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, me qëllim kryesor forcimin e sundimit të ligjit në vend. Pavarësisht këtyre lajmeve të mira, sfidat që kemi përpara janë të shumta dhe nuk e kemi luksin të humbasim kohë në debate shterp politike. Vlerësimi më i fundit i Standard & Poor's dëshmon se vendi është tashmë në rrugën e duhur të reformave dhe duke vazhduar me këtë vendosmëri, kursin e reformave, sa afërmi kemi të gjitha mundësit për të kaluar nga vlerësimi i qëndrueshëm në atë pozitiv. Ndaj dëshiroj të ftoj të gjithë faktorët dhe aktorët të punojmë së bashku për një Shqipëri që rritet çdo ditë.